Isha i ditë super mega spat në Sarandë. Isha me këtë, Emilian Pjetrën. Tu pi, tu pi, isha ta. Po në në motër, kur më thirrën ata gangot, u ktheva pak esëll. A kupton, kur më thirrën ata. Isha spat, po i pash rendin e atyne, e në u bëna pak esëll. E më thirrën mua, ju çun, ishte njoni nga ata që ishte më kryesori, më thot mu, hajde herë, kështu. I them unë, a kupton direkt, i them po. Po, hidhe. O vllai, veç e karikus, se do më fiket e. Edhe i them unë aty, po, re, a kupton, normal që i shkova direkt në tavolinë, po, ça. A erdhi Eder Pjetra, rëpte motra, ai e di historinë. Kam shku pa blok, po nuk i njifsha kush ishin ata çunat. A kupton, nuk e dija. A ka karikus? Po karikus kena ta vesh. Po se ulem anej, vlla. Ulem anej. Prit çfarë të bëj, prit, merr karrigen. Po? E në të ulesh aty ke kondicionerin ke. Bravo. Re. Po gotën, re. Orë, do të tregoj historinë me gangot e Elbasanit. O ta shifshan. Tani ngjoj historinë. Me rroftë zemra. Edhe i cigare, të lutem. Orës. Stekën, bjerë stekën. Më cigare. Iki në Elbasan. A, në Elbasan, iki në Elbasan çakari jam. Iki atje, edhe iki te lokali isha me Emilian Pjetrën, edhe më trasin këta mu te tavolina. A kupto, ky kryesori, më thot mu, shu, hajde. Edhe shkoj unë direkt ai, e më vaj, më ça bone si e mirë. Thot më të kam pa aty në përrjete, thot. Tu sha, tu bëj, tash më pa jo, ça me sha me bëj, tash po kështu TikTok. S'ka që. Marrim puro, pim puro, Nazar. A në. Më thot mu, për kokë të narës po të rrej fjalë. Te ura, o Eder Pjetra, kam qenë me vllajin tat, pa ne ta çova live-in. Ene më thot, më thot ai mu thot, edhe ulem te tavolina, më thot, më ça do pish, isha tu pi birra. Biles është ajo video atëherë kur them për Noizin, o Noizo, unë e pi barin pa gjethe si puna jote. A ditë ka qenë që kam qenë me këta të Elbasanit. Me rëpsh, me mo gangot e Elbasanit, unë nuk i njifsha kush ishin ata. A këtë unë e mora vesh, kur ika nga ata kush ishin, a këtë se nuk i njifsha, as nuk më tregun kush ishin. Më thot mua, ishin 7 veta, më thojnë mu, ti thot sot ke me ardhë me ne, janë super çuna, po e di më Eder, edhe më thojnë mu ata, ti do vish me ne, thojnë. A kupto i them unë, po më vlla i thosh, a kupto vi, po ku me ne ti thash, çfarë ti thosh? Ata gjithë me armë, më vlla, në mes Sarandës. Po dhe edhe u dukshin që ishin tipa kështu, a kupton, problematike por s'u duket robi. Tu qit armën mes lokalit. Shia e robi. Nuk i kuptoj fare. Ata pronarat nuk bënin zë fare. I pashun ata i nja 2 minuta, a kupton, dhe i pash që ishin dikush. Më tha muaj, ti do vish me mu, tha. Sot, do ke me net me ne, më tha mu. Por, i thash, qa do me pi, më tha mu. I thash, unë do me pi mall, me rëp shpije, direkt. I të nxjerr topin, i të fut në banjë me një dy veta nga ata, tu pi mall. Pa ta pi mall me ata deri në 10 mjesit, rëp. Edhe në 10 mjesit ikën nga që ra dielli i madh dhe u bën me fiksime, valla, s'tu pi mall dhe burr. Edhe mrapa e mora vesh kush ishin ata çunat. Me rëp shpije me u përmend emrin kush ishin ata çunat nga Elbasani, nuk e beso kush rëp. Edhe nuk e kam ditë kush ishin, se s'më tregun ata. Po vetëm tha njoni nga ta, me e ditë ti kush jena ne, tha. Tha nuk e beson. I tha, apo të ti pyetën vetë, nuk i kacmova më pastaj, çfarë ti thosha? Çohesh me vrap ka tavolina, ha? Me rëp shpije, tha, me e ditë ti, tha, kush jena ne, tha. Ta merrshe vesh ti kush ishin ato, kishe ik me vrap ka tavolina. Kisha ik me vrap, rëp. Ishe Po thonë, jo, vllai, se kam harru gjë ke makina. Bile se diku u shtriva me fjet rëp. A kupton? As në krevat tamam nuk fjet, i thashë çuna në herit lek te ky divani tek. Po ishin shumë shumë çuna të mirë, rëp, shumë bablokar. Rëp, e di Emilian Pjetra më ka qenë prezent rëp aty, për kokë çuna. Ai ka qenë prezent. Piva mall shumë me ata dhe mrapa nuk e dija kush ishin, e mora vesh kur ika nga ata kush ishin. Më thanë ata çuna, do vlla. E di tha me kë ke qenë mram. Pa shumë po jo më vlla ku di gjë me kë kam qenë mram. A ke kontakte më me të? Jo, jo, s'kam marrë kontakte vllai, mos me trejtur. Ma pak çak më. Nuk mora kontakte, Olco, veç. Ha? I kanë gjë. Jo, më valla, s'e kam xhep. Po, po, Jo, të zalje legjende, e pa vdekshme. Po pse mos i thuj, mos thuj që jemi shefa, lej çuna dhe rahat. Se kemi Ah, se u, punëtor ndërtimi je. Çunat janë punëtor ndërtimi, o vllai, ç'pun kanë çunat me policinë. Mos përmend emra, s'përmend more emra, po çajm Ma banda. treme dhe, ma treme dhe... Përshëndesim dajën e Birminghamit, rë. Drun Angjo, mall ma treme. daja, mrena në shtëpi i bari, rë. Ma Sa treme. magazina ka. Ma treme dhe atë, si e ka emrin, Fabio Lalën, sa mori dhe shefa, iku direkt. Erdhi Peqin, si, e, kena në i shefa në Peqine? Ne kena pas po ka ika i jonë. Kena në i shef në Peqin, ti rasim pa, pranga Logo, djalin. logo. Jama djali i mirë, ai, djali i mirë. Po Peqinc, e, hape kamerën, thot. Po hape kamerën, ku je, shi Peqinci. Jam Peqinci nga Peqini, jetojmë në Peqin. E, që të po? Ej, me rëp shtëpi e në gjë këtu, jam me shef, kam Një bërë lidhje me sekond, shumë një sekond, se shefa. jam duke, isha duke... Kur të vish në Peqin, ma e men çka kam për të bërë. Po, unë e kam atë mirë se she, ape, që, që modeli e kam she? Përshëndetje, Santuccio. Po, mos hap, mos. Santuccion e Burrelit, Megalux. Prej Peqini kena Bjorn Topin. Që ke? Shef, shef. Se Bjorn ka? Topin. Bjorn Topin. A e njeh fare shefin, qa shefi është? Shef krimesh. Shef krimesh, Bjornin, e Me- njeh fare. Nuk e di, po më gjëra e olës, A mirë, kur të shkosh në Peqin e merr vesh. I shku të gjithë çati fut Peqincin në olësit, olës bëhet sikur shkotë. A ma burr, Olsi s'është i kate, Olsi të fut më burr. A shef më Olsi ta bën intrigët. Peqinci, Peqinci s'ka çfarë po. E, Jo, që rob modeli... të motra, ej, o ti Peqins, për kokë çunit i kam shkruajt dhe unë dje dhe nuk e ka parë, për kokë Për të narës. shaka, por për shaka, po, nejse. Rob të edhe unë i, i kam shkruajt dje dhe nuk më mu Olsi më fut burr për herë. E nuk më ka fut. Unë kur kam 1500 veta, s'fut një, jo shumë. Nuk ka shans. 3000 valla. kam Ti e unë. ke- Ti e ke Do e 2500, Pietra. olësi 1500 e lartë nuk është bën se sikur se Unë shikon. 1500 e lartë, si Po më kanë thënë ka ra fama, o Eder Pietra, po nuk jam të bëha si gjë për famë. Ma Du me të çoni bëj i patrull. Ma çoni i patrull deri në Peqin. Po Eder, më thënë ka ra fama, kam 3000 veta live duke bë muhabet, pa shajt njeri, pa bë njeri. Nuk vjen fama ty o po. Po në kamës, o, o Kozaka, kena në shef. Po, kemi direkt shefin e Kamzës, direkt. Vetër Pietra. Shefin e komisariatit, direkt, vlla, çfarë do më Kamzës? Na duan Më për thuj. kamës. Në Kamzës kemi më të madhin e Kamzës. O Kozi, Edhe te dyshi. o Kozak. Po. Po vlla, Në gjënë më. po tani të ngjoj. re. E, pra. Po. Kush e ka më të mirë, ai shefi po e? Kush A, e ka bra, që më mod- mirë? Kush që modeli e ka ai shefi? Pyetja që Çfarë modeli modele ke vlla, japi? Hapi e ta shoh. 19, Jo, nuk nuk e nxjerr. 19, çfarë është? A dëgjoj mirë? Po s'leo. Jo, jo. Ku me gjujt? më? Gjujt. Yes, green goes. Thoj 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 ti shefit. Ma japi e, shefi, po për për kokë denarës në qoftë se zhuj. Thyt ma japi. Dëgjoj Po ta herë. nxjerr o, unë o Kozak, tani t'ja fus dritarit, po qa boni? Nuk gjuh dot. Nëse Po, na ka ra gjujta, gjoza, o koza, kena... Ë? Se na ka ra gjoza, në... Gjuj. Po, ol. di. Gjujtë po është për gjujtë, vlla, po, e. O E, Kozak. dëgjoj. Ja. E Dëgjoj ka, pak. e ka, e ka me leje Edri, më nuk jam kështu unë. Jam Edhe në Olsi Amerikë. me leje ka. Olci s'ka fare, më të E, nxjerr. thoj ti shefit. Ta ke unë një vllai pau pau, kështu. Thuj pak shefit, shikoje pak të tedri, thuj që mjet Që janë. qa Vetëm e flamurin. Qa është kjo shef? Që ka nxjerr ky çun? Se shohim dot. Ja. Ja, po s'më ta leje. Shive, shive të këtij live-et. Ule zonën dhe o Eder, piti minutë se po hyn ta shohim. Me lazer. Me Ja, mos e lazer. kam mrapsht. Thuj Nuk thuj është. ti shefit me lazer. Lazeri.